Thunderframe, segunda Thunderframe. Testi parë 0.3, testi 2 0.6. Do të qesh në mesa 300 euro, 300 euro. Atëre, 50 sekonda pa në tërë. Falenderoj që më të kërë. 0.0. Nuk e konsumon e kënd, falim dhere që s'pojdo në kënd. Nuk e konsumon e kënd, falim dhere që s'pojdo në kënd. Nuk e konsumon e kënd, falim dhere.